Taktënatës kombinuar të këtij takimi, delegatat në të zalë do të dëgjojnë takimin vetëm me përdorimin e kufjeve. Të nderuar koleg, doja t'ju informoja që kemi ftuar ambasadorin Lenë, që është shefi i OSBE-s në Vjenë, dhe zoti Vazelek, të marrin pjesë në këtë takim në përputhje me procedurën e OSBE-s. Agjenda për këtë takim është nxjerrë si dokumenti 104/2020. Nuk e di nëse ka ndonjë koment tjetër për projekt agjendën. E shoh që nuk ka. Faleminderit, të nderuar koleg, ju lutem bëni me dije që media ka pyetur nëse mund të mbuloj fjalën e kryetarit të radhës dhe me lejen tuaj unë do të lejoj që ata të veprojnë këtu në sallë. Tashmë mund të vijojmë me zërin e parë të programit, që është fjala e kryetarit të radhës ose OSBE-s për situatën në Bielorusi. Të nderuar koleg, të shquar delegat, kryesia ka ndjekur zhvillimet në Bielorusi mjaft nga afër dhe besoj që sot mbledhja e posaçme e Këshillit përhershëm do të ofrojë një platformë dobishme për shkëmbimin e pikpamjeve për situatën aktuale. Jam i kënaqur që t'ju uroj mirëseardhjen kryetarit të radhës, që është kryeministri e ministri për punët e jashtme dhe të Evropës, Shqipërisë, që t'i drejtohet Këshillit të përhershëm për situatën në Bielorusi. Pra pavones, ja kaloj fjalën kryetarit të radhës Shkëlqesi, ju lutem. Shkëlqesi, zonja e zotrinj, një mirëseardhje të ngrohtë për të gjithë ju, ata që gjenden këtu në sallë dhe ata të cilët janë me ne përmes internetit në këto kohra të çuditshme e të vështira. Sikur të mos kishte mjaftueshëm probleme në botë, ashtu siç është, pandemia na ka detyruar të gjithëve, gjithë popujve, gjithë vendeve që të bëjnë ndryshime, por jam kaq i kënaqur që ky takim po zhvillohet e gjithmonë jam i lumtur të gjendem në Vjenë dhe m'lini ta them që këtë herë në një Vjenë me sa duket pa maska. E kam thirrur këtë takim për trajtuar një çështje të tjetër madhore, që janë ngjarjet në Bielorusi. Bielorusia është vetëm një vend, është një prej 56 vendeve tona pjesëmarrëse, dhe të mos harrojmë asnjëherë një prej objektivave drejtuese, një prej premtimeve themelore për të cilat OSBE-ja ekziston të përmbush, që është siguria dhe bashk punimi për se cilin prej nesh e mes nesh. Pra të gjithë ne, nga Vladivostoku në Vancouver, nga skajet kufitare, lindore e perëndimore të kësaj organizatet madhe të kryuar për të kujdesur për 1 miliard njerës, duhet të kujdeset e duhet të bëj atë që ka mundet për të ndihmuar. E OSBE-ja duhet të bëj atë që farë mundet për të ndihmuar. Bielorusi në popullin Bielorus në këtë udhkryq mjaft të rrezikshëm në historinë e tyre. Është e vështirë kur dasit janë qartësisht kaq të thella e dhuna kaq gati të shpërthej që të kuptohet kjo e vërtet kaq e thjeshtë, por që vendi të ecë përpara në mënyrën më të sigurt dhe të mbrojtur të mundshme, do të duhet mirëkuptimi ndërsjell e bashkëpunim brenda Bielorusisë. E roli ynë duhet të jetë që të ndihmojmë që kjo të ndodhë. Që në fillim duhet bëjë tri gjërat e sharta. Së pari, sa do të forta të jenë opinionet që kemi, nëse duam të luajmë këtë rol konstruktiv, nuk na takon të ndërhyjmë në çështjet e brendshme midis autoriteteve të larta të Bielorusisë dhe shoqërisë bieloruse që ka dalë në rrugë. Së dyti, sa do të forta të jenë ndjenjat që ne si individ apo shtete individuale mund të kemi ndërkohë që shohim të tilla skena, në qoftë se duam të luajmë të rol konstruktiv, nuk na takon ne të marrim anë.
treti, ne nuk po kërkojmë e as nuk duhet të kërkojmë rolin e vjetruar të ndërmjetësimit midis dy palve. Thjesht duam të ndihmojmë Bielorusin si një prej nesh në këtë moment mjaft kritik, siguri për se cilin prej nesh e bashkëpunim me se cilin prej nesh. Shqetësimet lidhur me zgjedhjet presidenciale dhe arsyet për këto janë të qarta. Zgjedhjet nuk mundën të vëzhgoheshin nga zyra OSBE-s për institucionet demokratike drejtat e njeriut, e kjo në vetvete ishte shqetësuese. E ato analiza që janë kryer për votimin kanë theksuar arsyet për këtë shqetësim. Më pas, vijoi përgjigja e qeverisë për protestat që pasuan, një përdorim shpërpjestimor i forcës, ndalime në masë, kufizim i lirisë medias dhe i qasjes në informacione komunikime. Monitorimi nga zyra e përfaqësuesit të OSBE-s për lirinë e medias tregon që mbi qindra gazetar janë arrestuar, janë dëbuar apo janë ushtruar dhunës dhe kjo është thellësisht alarmuese. Edhe më alarmuese e trishtuese ka qenë humbja e jetëve, plagosjet e rënda dhe raportet e përhapura për persona të zhdukur. Tabloja është e shëmtuar. Për të thënë më të paktën, është një makth potencial për Bielorusin e popullin Bielorus, për të gjithë ata, e dua ta them qartësisht, pa asnjë dallim. Më lini të citoj një dokument të OSBE-s për të cilin është rënë dakord në mënyrë konsensuale këtu shumë më parë. Angazhimet ndaj të drejtave të njeriut janë çështje e interesit të drejtë për drejtë e legjitim të gjitha shteteve anëtare e nuk u përkasin ekskluzivisht punëve të brendshme të shteteve të përfshira. E qartë, të gjithë ne kemi një interes legjitim këtu, të drejtën për të dëgjuar. Ne nuk mundemi, nuk duhet të rrim më njanë. Bielorusia është këtu, është me ne, si një mike. Por miqt duhet t'i kujtojnë njëri tjetrit të vërtetat e rëndësishme, dhe autoritetet në Minsk duhet t'a dëgjojnë këtë. OSBE-ja është themeluar mbi parime që përfshin respektimin e plot demokracisë dhe të drejtave të njeriut. Fuqia jonë mbështetet tek OSBE-ja si organizatë të gjitha shtetet e saj të mbështetur vendosmërisht në respektimin e këtyre parimeve. Të gjithë jemi të angazhuar karshityre, gjithmonë duhet jemi të angazhuar karshityre dhe nuk mund të ketë tërheqje prej tyre. Nuk mund të ketë asnjë në qoftë të se apo por lidhur me këto. Këto janë parime e duhen respektuar. Bielorusia nuk është vendi i parë që arrin në këtë lloj momenti e për fat të keq ka pak të ngjarë, nuk ka të ngjarë tjetër i fundit. Kjo është arsyeja pse nisma që po propozoj sot, oferta që OSBE-ja të bëhet lehtësuese e dialogut të nevojshëm për të ndihmuar Bielorusin, për të dalë nga ky mangë, shkon për tej Bielorusisë sot për sot. Pra që ne të zhvillojmë brenda organizatës son këtë lloj mjeti për funksionin e lehtësuese simit më përgjithsisht në mënyrë që jemi të gatshëm të luajmë rol pozitiv kur gjërat ecin keq. OSBE-ja është e mirë pozicionuar për të mbështetur lehtësimin e dialogut, për të ofruar hapësirën për reflektim e për uljen e tensioneve, për të ofruar një proces për këshillim të palës së tretë të qetë dhe pa tensione. Kemi mes nesh kaq shumë përvojë, e kaq shumë ekspertizë, kaq shumë energji demokratike, e kaq shumë angazhim demokratik. Të shteteve tonë anëtare e për ta leta përdorim këtë për të mirë. Duhet ketë dialog midis qeverisë dhe forcave të raditura kundër saj.
dhe ne mund të luajmë një rol për ta ndihmuar këtë dialog. Sa më shpejt të nis, aq më mirë do të jetë për të gjithë. Në Bielorusi e në këtë organizatë gjithashtu. Për të parandaluar si për shkallimin e mëtejshëm, dhunën e mëtejshme e për shkak se ne e dim se sa do kesh të jenë gjërat sot, duhet të ketë pajtim. Do të vijë një moment që duhet të shohim përpara e jo pas. Ne mund të ndihmojmë për këtë, por nuk mund ta zgjidhim këtë. Duhet zgjidhur në Minsk. Dhe midis popullit të Bielorusisë me respektin e plot të pavarësisë, sovranitetit dhe të drejtave të tyre të njerëzit. Në këtë moment shenjat nuk janë të mira. As pak. Nuk ka dëgjes, nuk ka shkëmbim, nuk ka as pak dialog, nuk ka një mirë kuptim se si të ndihmohet vendi që të te kaloj, të utkrysh të rezikshëm e të gjendet një rrugë përbashkët për këtë. Në cilësinë time, si kryetar i radhës i OSBE-s, bashku me kryetaren e ardhshme të OSBE-s, miken e dashur dhe kolegen e shquar, ministren e jashtme suedeze, Ann Linde, mbetem i gatshëm për të ndihmuar që ta krijoj këtë mundësi dhe do doja që të jem në gjendje të ndihmoj shpejt pasi koha vrapon më shpejt kur ngjarjet duket se janë jashtë kontrolli për të ndihmuar që të shkrihet akulli që kushtohet midis palëve dita ditës për të ndihmuar që të nisë një proces dëgjimi midis të dyja palëve për të ndihmuar në ndërtimin e një mirë kuptimi të ndërsjell hap pas hapi për të mbështetur popullin e Bielorusisë që të zgjedh vetë dhe për vendin e vetë se si do të ecë përpara për të ndihmuar ato menjëherë, tani, në çdo moment që ata do duan të shfrytëzojmë këtë ofertë tonën dhe me respektim të plotë. Shpresojmë vërtet që do të ketë një përgjigje pozitive ndaj kësaj oferte nga qeveria e Bielorusisë, që pas zgjedhjeve shprehu gatishmërinë e saj për të angazhuar një dialog konstruktiv me homologët e huaj. Kjo është ajo që ka duan të ndihmojmë që të ndodhë në Bielorusin. Dialog konstruktiv që mund të ndihmoj në zgjidhjen e krizës dhe të formësoj rrugën për para. Ne nuk jemi të motivuar por pos nga dëshira për të ndihmuar. Është shumë larg nga OSBE-ja që kjo nuk është imponim i OSBE-s mbi Bielorusin. Është krejt e kundërta. Është OSBE-ja që ofron vullnetarisht veten, ndikimin e saj, vullnetin e mirë për Bielorusin që ta përdor këtë. Bielorusia si një antar aktiv, sovran dhe i barabart i komunitetit tonë. Kjo ofertë vjen nga një organizatë e cila krenohet se është gjithë përfshirëse që krijon një urë midis lindjes dhe perëndimit që ka një mandat të konsoliduar që lidhet me demokracinë, të drejtat e njeriut dhe parandalimin e konfliktit dhe që për një kohë të gjatë ka qenë angazhuar ndaj një vizioni të një komuniteti sigurie gjithë përfshirës bashkëpunuese të pandarë. Besoj fort se këto së bashku e bëjnë OSBE-n të jetë në një pozitë unike për të ndihmuar Bielorusin në këtë moment të vështirë të rrezikshëm. E di që disa kanë ngritur çështjen e marrëveshjes së shkurtit 2014 të Ukrainës dhe asaj çka erdhi më pas. E vërtetë, ajo çka erdhi më pas nuk ishte ajo për të cilën u ra dakord me gjithë pjesëmarrësve dhe tensionet e gjakra të ndezën. Por le të jemi të kujdesshëm për të mos rinisur lojën e fajit nga ajo kohë, për të mos qenë kaq pesimist që për shkak të zhgënjimit të disa prej që vjoj prej përpjekjeve të atëhershme, ne të rrim mënjan e të mos përpishemi tani, le të mësojmë të nxjerrim mësime nga dështimi e jo të mendojmë që gjithmonë do të hasemi me dështim. Zonja e zotërinj, jam mjaft i ndërgjeshëm për detyrën për të qenë përfshirës i balancuar e transparent si kryetar i radhës së OSBE-s. Më lini që ta shfrytëzoj këtë mundësi për të ngritur disa pika shtesë në rast se roli për OSBE-n dhe vizita në Minsk do të pranohen.
Së pari, kryesia shqiptare do t'i qasë kësaj përpjekje pa asnjë agjend të paracaktuar politike. E përsërisë, është apo u takon bielorusëve të bien dakord për mënyrën se si do të ecë përpara Bielorusia. Së dyti, kryesia do të punojë pa rreshtur dhe me durim për të krijuar kushte të favorshme për një proces të ndihmshëm, të ndihmës. Ne do të sigurohemi që të mbetet kështu gjatë gjithë kohës duke shoqëruar miqtan bielorus në përpjekjen e tyre pa u përpjekur të imponojmë asgjë mbi ta. Së fundi e në mënyrë thelbësore, kryesia beson që çdo marrëveshje e arritur e garanci e ofruar duhet respektuar nga të gjitha palët e nga i gjithë komuniteti, pra në qofë se bijem dakord për diçka duhet ti përmbani asaj. Në të kundër, progresi i fituar me mund do të zhbohet e do të na duhet luftojmë që të rekuperojmë. Po duke pasur parasysh atë çfarë thash më parë për parimet tona, diçka duhet të jetë absolutisht e qartë e të gjithë duhet të bijem dakord për këtë, se duhet të ketë një përmirësim të menjëhershëm e domethënës në situatën kombëtare të drejtave të njerëzit tani, jo dikur në të ardhmen, por tani, dhe pa në qoftë se e pa por, është e pa konceptueshme të mendohet se mund të ketë një proces besueshëm dialogu në qoftë se njëra prej palëve është e prirur të zhbëj vetë thelbin e shoqërisë pluraliste. Kur çela kryesinë shqiptare në janar, rendita ndërtimin e stabilitetit përmes dialogu dhe zbatimin e angazhimeve tona së bashku si dy prej objektiveve tona kyçe për 2020-ën. Duket se këto dy objektiva kanë një rëndësi të posaçme tani, sot, e sidomos për temën për cilën po flasim. Lehtësimi i një dialogu të mirëfillt e përfshirës mund të mos jetë proces, nuk do të jetë proces i lehtë. Gjithatë është e vetmja mënyrë përpara në çdo demokraci të qëndrueshme. Organizata jonë mund ta bëjë të mundur këtë perspektivë pozitive. Jam i gatshëm që ta bëj të funksionojë, të angazhohem, të dëgjoj, të kuptoj e të mbështes në çdo mënyrë të mundshme që jam në gjendje të bëj. Dhe unë jam i gatshëm që ta bëj të funksionojë dhe të gjithë ne jemi të gatshëm ta bëjmë të funksionojë në çdo mënyrë që mundemi. Sot kështu i bëj thirrje autoriteteve bieloruse, ju lutemi jepini një mundësi kësaj oferte. Përfitoni nga ky moment mundësie që Bielorusia t'i largohet përballjes e të përpiqet për dialog e pajtim. E u bëj thirrje të gjithë anëtarëve të OSBE-s. Le të përpiqemi ta bëjmë të funksionojë kjo. Edhe se e dim sa e vështirë do të jetë. Ua detyrojmë burrave, grave e fëmijëve të Bielorusisë që zërat e tyre të dëgjohen në mënyrë që përmes dialogut e jo nëpërmjet dhunës ata të përcaktojnë të ardhmen e tyre. Faleminderit shumë. Falenderoj kryetarin e radhës për komentet e veta. Tashmë do doja që të kërkoja që sekretaret të nxjerrin përfaqësuesit e medias nga salla.